So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything. Ne, poiki. Może będzie lepiej. Ne, poiki na ochr. Kjo është Nadia. Nadia, përshëndetje. Në përshëndetje. Okej. Do bëjmë qef, do knajtë e bëjqu. Si se shikoni, do bëjmë video. Po si se shikoni është Ilija, Vali, Angela, Rogersa. Përshëndetje, po bëjmë video da. Kjo është Izabela. Përshëndetje, Izabela. Jo, ma jo, po bëjmë video. Ma më oferta ka një video. E, ma më s'ka oferta do bi live ti. Fika ty. Suaj që të përshëndet ti do. Që ku? S'ka më dalje. Ure, se rëzë gjishtë të këti, nuk për bërë në video. A, okej, që ka për rezikja. Okej, përshëndet me. To give while we're young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. High school kids.